Një vendim i tillë të cilën komuna Prishtinës në bashkëpunim me digasterët në kuadër të qeverisë së Kosovës, në këtë rast është Ministria e Punëve të Mbrojtshme dhe Ministria e Ambientit, ne kemi marrë një vendim për parandalimin sado pak të ndotjes së ajrit i cili sot veç është evident thjesht që me javë të tëra në këtë qytet. Ne kemi nxjerrë një vendim për preventiv i cili do t'i ndalonte futje në qendër të qytetit të makinave të cilat janë të shumta. Sigurisht që ato janë një indikacion i ndotjes së ambientit në këtë qytet. Dhe ne konsiderojmë që është një vendim i duhur, është një preventiv i duhur, dhe unë apeloj, shfryzoj rastin që për këtij vendi përmes kamerave të juaja të apeloj të qytetarët të Kosovës të cilët nuk kanë urgjenca që të futen në qytet, të gjenë alternativa dhe të mos mësyjnë në kryeqytet, mirë po, ose mundësisht të përdorin trafikun urban për si transport alternativ. Dhe i kur pide të zxatë për vendon? Shikon, nëse ne bëjmë një krahasim të ndotjes së djeshme të ambientit, ka qenë shumë më i lartë se sa sot. Dhe sot është vërejt thuja se një levizje e frymës që ka bërë të erënave, që ka bërë ndotjen jashtë të Prishtinës, mirë po nuk mund të japim një datë saktë se sa do të zgjatë kjo kë vendim. Mirë po ne parashohim që dikur në fund të javës deri ka premtja që duhet të ketë rreshëna eventuale ose ndryshimi i motit dhe atëherë sigurisht që do të ketë ndryshim. Dhe besoj që do të pushon ky vendim. A mendoni që ky vendim për ndalimin e lëjes së automjeteve ka më shkaktu kaos në Prishtinë? Ose sigurisht që do të shkakton. Ne jemi të vetëdijshëm, mirëmo, jemi mundu që në masa maksimale që të kufizojmë vetëm pjesën e mbrojtshme të qytetit. Vetëm pjesën e mbrojtshme të qytetit dhe pjesa tjetër është e lirë dhe mund të defilohet. Besoj që qytetarët do të hasin në mirëkuptim dhe do të spoku, do të kursejnë veten në këtë rast, nuk do të futen në qytet, mirë po të gjenë alternativa për rreth lagjeve të tjera të qytetit dhe gjenë mundësinë e parkingeve ose të shfrytëzimeve të trafikut urban. E për ndalimin e përdorimit të këngjillit? Po, edhe është njëra prej masave të cilat ne kemi marrë, shitja të këngjillit në masë të madhe. Dihet që janë pika të caktuara ku shitet të këngjilli me kamiona dhe atë ne sigurisht që i kemi ndaluar dhe duhet të sankcionohen eventualisht, mirëpo ne ju bëj thirrje prapë të gjithë atyre të cilët shesin të ngjill që spoko derisa është në fuqi ky vendim mos të shesin të ngjill. A do të ikin kësaj çështje po? Sigurisht që po. Spoko masa vetësuese. Drejtën më tregu informacioni sfidi edhe burimet pikajt po vinë. Do më thënë aspektin e ndotjes, është kritike kjo situatë, si mbas informacionit prezent, po do të me marë masa tjera. Do më thënë qeveria, që që kina si qeveri për shumë, që nuk janë tafë do punë elementari, më krye lemo këto qashtit që janë shumë ma komplekse për më regullu. Nuk është, në aspektin e menagjimit, do më thënë levizis qytetarëve është kundër drejta njerëjot. Së mund është mi andalu të një qytetarë për një qytetit tjetër, mi thonë të kime lanë veturën këto. Edhe është kaos në aspektit menagjimit, ka me qenë kaos i madhë edhe panik e pa nevëqë, dhe kena me pas humbje tjera, do me thonë vënis punëtore me marë në qeveri me punu, edhe qështu kriot. Nuk është. Kjo është zhjithë e pa matër, e pa menduar mirë, edhe normalisht me njerëz eksperimental që shikjena në qeveri, nga kam pru që të gjende. Jo vesh në aspekt ndotjes ambientit, po edhe në aspekt ekonomik, reputacionin ndërkombëtar, shumë gjëra tjera. Faleminderit. Unë mendoj se qeveria ka marrë vendim të vëndshëm, edhe u dosh më herët më marrë intervenime për këtë farë çështje që ardh, që fat këtë çështje është shumë keq për momentin, edhe inshallah po bëhet më mirë se. Po më mirë diçka se hiç. Amo prap besoj se vetë çatë është problemi. Është çmyri që po ndizet nëpër panesat ndryshme. Vendimi i vëndshëm është. Me njerë i zhdasht, jo më ledhe me zgjatë, me njerë me prej edhe. A më ndonin që është zgjidhja jo? Të shohim, nuk e di. Po, shpresoj që kam ndiku pak, po nuk besoj që është zgjidhja fa gjate. Është mirë me marë masa tjera, me pas parasysh ndotjen matë madhe që përbohet prej kekut edhe prej bizneseve dhe shpive private që e përdorin thëngjilin për ngrohje. Kështu që ishda është me
në këtë drejtim me menu me bo zgjidhje më afatgjatë. Të them drejtën, duket që është vetëm kështu sa për sy e faqe, me na bindë që po mundohet me bo diçka, po nuk mendoj që është të i marë, ka me pas në ndikim shumë shumë të madhë. Duhet me planifiku qysh ma herët për ma afatgjatë me marë masat tjera ma më të mëdha, që kanë efekte më të mëdha edhe në efekte më afatgjatë. Komuna Prishtinës së Bosnjës e Gjakovës, që s'ka dashur milion. Që ashtu në Gjakovë, po thëshin për para, duhet me ime pasaport, tash më mdo këtë ka ndodhë edhe këto në Prishtinë njëtë. Zja durë të shi, duhet të thonë ekspertët që e din qëfarë saksisht e shkakton gjithë ndodhjen, se zbesoj që t'jenë vetë makinat, po gjithësi normalisht makinat do ndikojnë. Pozitivisht në ulljen e ndodhjes. Jam ndërri që qeveria ka reaguar me vones? Me vones... Shiko, ky nuk është një problem konstant për Prishtinën, shkon dhe vjen. Shku që reagimi... Mendoj që është në kohën e durë, nuk besoj që është i vonuar. Nisër...